Kemi rikthyer pas hapësirës publicitare, ndryshojmë tërësisht temën, kemi informuar në dy pjesët e para, besoj kemi dhënë informacione goxha të hollësishme dhe të detajuara dhe të fundit duhet të thënë, për sa i përket situatës së re të krijuar në vend me konfirmimin tashmë të dy rasteve me koronavirus. Ndryshojmë tërësisht temë. Do të flasim pak për gazetarët, për gjendjen situatën e gazetarisë në vend. Dihet që media është pushteti i katërt, gazetaria është ndër profesionet më fisnike, duhet thënë, edhe jemi shumë krenar që jemi gazetar, edhe ndër profesionet më të respektuara të shoqërisë, por që her pas here vihet përballë kërcënimeve, sulmeve, presionit, edhe presionit të pushtetit duhet thënë, por nga ana tjetër edhe vetë gazetarët apo media mund të ndodhë që të thyej rregullat e etikës së raportimit. Më ka bërë përshtypje edhe renditja e Shqipërisë. Ne jemi në vend të 82 ndër 180 vende për fjalën e lirë. Si është ky autoriteti dhe statura e gazetarit sot në Shqipëri? Ne do të ndalemi me Aleksandër Çipën, përshëndetje. Kryetari i Unionit të Gazetarëve, Parim Ullori, përshëndetje, drejtori Insider. Megjithatë ndërkohë kemi edhe lidhje Skype. Kemi një lidhje live me Mark Markun, me zotin Mark Marku, që është pedagog në Fakultetin e Filologjikut, dega gazetarisë natyrisht. Përshëndetje. Zoti Marku, përshëndetje, mirë se vini në Shqipëria Live. Mirë, antar. Nuk e di nëse na dëgjon? Po, unë ju dëgjoj. Përshëndetje. Ndërkaq, do të kemi edhe lidhje të drejtë, disa lidhje të drejtë për drejta, besoj, për momentin është Fatos Mamutaj nga Brukseli. Përshëndetje Fatos, përshëndesim. Mirë se erdhët. Doja t'ju prezantoja në një farë mënyrë edhe dy lidhjet e drejtë për drejta, qoftë Fatosin nga Brukseli dhe zotin Marku në lidhjet e drejtë për drejtë, në mënyrë që të bëheni pjesë edhe do t'jeni gjatë gjithë kohës në transmetim të diskutimit tonë. Fillimisht, le ta themi, pyetja është, pavarësisht se duket goxha e përgjithshme, si është gjendja e gazetarisë dhe gazetarëve në veçantë në Shqipëri. Flori përmendi pak atë renditjen e fjalës së lirë tonës, po mos merremi me shifra, flasim për gjëra konkrete domethënë. Duket si përgjigje skematike, por si gjendja e shoqërisë. Gjendja e gazetarëve si gjendja e shoqërisë. Shoqëria jonë është në një problematikë të madhe të kaosit, të shembjes së disa prej shtyllave më të rëndësishme të ekzistencës dhe të funksionimit të saj. Ka një disekuilibër në politikë dhe ky disekuilibër shpreh edhe në shoqëri, duket sikur pluralizmi ka marrë thjesht thelbin dhe përmbajtjen e kaosit dhe të anarkisë, dhe përjedhoi na janë prishur disa nga referencat më të domosdoshme, ashtu si kundër i kanë shoqëritë të tjera. Çfarë kupton që është thjesht termi dhe jo kjo ndihet edhe te gazetarët, pra ka ndikime gjatë gjithë kohës nga politikan, ka kërcënime, ka sulme. Kjo është e përhershme dhe shpresoj që të jetë e pashmangshme, por bet fjalë për funksionimin e medias si një autoritet, jo vetëm si pushtet, por më së shumti si një autoritet edhe si një kredibilitet publik. Këto na i kanë goditur. Janë shumë aktorë dhe faktorë që na i kanë goditur. Më së pari, ju e dini shumë mirë që media në Shqipëri është zhvilluar në një periudhë ku ka udhëtuar për gjatë informalitetit në shumë plane. Mediat më të rëndësishme janë sulmuar përhershmërisht prej politikës dhe grupeve të interesit. Dhe si të tilla ato kanë lënë hematoma morale dhe tek media dhe përjedhoi te komuniteti gazetarëve. Dhe një prej pasojave është edhe largimi i gazetarëve. Kujtojmë që të paktën sipas Unionit janë 12 gazetarë që kanë përfituar azil në vende ndryshme të Europës. Kanë qenë 2018, por kanë përshtypjen për 2019-2020. Do të kemi të tjera shifra. Kanë ndryshuar shifra. Dhe mbi 34 gazetarë që kanë braktisur Shqipërinë, nuk e di në çfarë periudhe konkretisht, por ose duke fituar, pra duke marrë vizë, duke udhëtuar në vende të tjera ose llotarinë amerikane. Ky numër është më i madh. Është më i madh në fakt. Duke nisur se ajo është një statistikë e vitit 2018, por 2019, 2020, megjithatë numër mund të jenë rreth 50 gazetarë që janë larguar nga Shqipëria. Profesor Marku, pse mendojnë që largohen gazetarët? Nuk ka fjalë të lirë për vende pune më të mira apo dhe kërkojnë azilin në fakt? Po, pse largimi i gazetarëve për shkak të presioneve është vetëm një pjesë, mendoj, që nuk është treguesi i situatës së plotë të lirisë së mediave në Shqipëri. Dhe ka përshtypjen edhe tek raporti ai renditja që bëjnë organizata ndërkombëtare që merren me liritë dhe drejtat e medias, kryesisht ata përqendrohen tek kërcënimet ndaj gazetarëve të cilët ushtrojnë profesionin e tyre në një areal caktuar kulturor apo social. Por, unë mendoj që
standardet e vërteta të lirisë së medjave nuk përcaktohen vetëm nga kërcënimet. Normalisht kërcënimet janë kërcënimet ndaj gazetarëve në ushtrimin e profesionit janë gjëja më e dukshme, por në thelb liria e medias ka të bëjë edhe me për shembull aksesin që gazetarët kanë informacion, me predispozitën që kanë institucionet dhe aktorët e një shoqërie për të informuar transparencë, pra ideja transparenca pushtetit. Transparenca e pushtetit vërtet e bëjnë mediat dhe gazetarët, por në qoftë se institucionet nuk janë transparente, atëherë puna e gazetarëve vështirësohet. Patjetër. Kështu që vështirësohet. Pastaj, pjesë e lirisë është edhe statusi, po themi, qoftë ekonomik, qoftë social i gazetarit. Sa i vlerësuar ndjehet gazetari në punën e tij përmes në kuptimin sa paguhet gazetari. Sa i mbrojtur. Po vlerësohet për shembull sot gazetari, paguhet mirë? Shiko, gazetari nuk paguhet, nuk është ndër profesionet më të paguara, ndërkohë që profesioni i tij është shumë i vështirë, por mbi gjitha dhe nuk duhet ta anashkalojmë edhe gjuhën e urrëties që është përdorur prej disa vitesh nga kryeministri Rama ndaj medjave dhe ndaj gazetarëve, e cila ndikon pa diskutim në klimën e po themi e përgjithshme shoqërore, në qëndrimin që jo, absolutisht, sepse ka mbi 5-6 vjet, këtu gazetarët kanë qenë kërcënuar dhe sulmuar nga pushteti në vazhdimësi, por ka mbi 5-6 vjet që ka një diskurs të artikuluar kundër gazetarëve. Pse? Sepse dhe kjo është mendoj shumë e rëndësishme që tregon praktikisht klimën e vështirë në cilat punojnë mediat. Pra ideja, meqense institucionet qeveritare duan që informacionin ta çojnë ata direkt në media përmes PR-it, atëherë ideja është paralelisht me prodhimin e informacionit, qeveria ka pasur strategji për delegitimu informacionin që vjen përmes mediave. Që është informacion normalisht i ndryshëm nga agjencitë duan të përcjellin vetë ata. Zoti Marko, vetëm gazetarëve. Një ndërprerje të vogël për të qëndruar këtu tek sulmet dhe tek kërcënimet. Për të qëndruar pak këtu te sulmet e kërcënimet dhe për të marrë diçka konkrete se parimi që kemi këtu dhe që është drejtori i Insiderit, ka qenë vete kërcënimeve kërcënimeve dhe sulmeve apo jo? Po, çfarë ka ndodhur? Na shpjego shumë shkurt. Po, para se me ndalte rasti konkretisht mund të lidh me ato që tha më herët, për fat mirë në Kosovë gjendja e lirisë së mediave është pak më e mirë se sa në Shqipëri. Kjo për shkak të pranisë së madhe të mekanizmave ndërkombëtar që kanë qenë në Kosovë, duke nisë prej kohës e Unmiku, duke nisë të i vazhdu me kohën e Oleksit dhe me pas fuqisë në nhije që e kanë ndërkombëtarët nëpërmjet ambasadorëve. Ka shërbyer si një lloj masë mbrojtje ka Shqipëria një farë periudhe, po ka shërbyer si masë mbrojtje për shkak që ambasadorët në Kosovë, ambasadorët e shteteve të huaja kanë fuqi shumë më të madhe se sa ambasadorët në Shqipëri. Dhe kjo e ka kriju një distancë të grupeve të mëdha politike me medjen si pushteti i katërt, dhe politikanët në Kosovë shohin medjen si diçka që nuk mund me mbyll brutalisht, me mbyll portalet, me mbyll mediat e shkruame dhe zgjedhin rrugë të tjera alternative siç janë linçimi edhe shantazhi që bojnë gazetarëve. Megjithatë ti vetë ke qenë prej sulmeve. Po. Te ky rast, për shembull, përdorin taktika të njohura që janë moshetimi rasteve kur gazetarët hulumtues kërcënohen, ose në rast se hetohen dhe shihet që publikisht e merr sulmuesi përgjegjësinë, atëherë dënohen me kusht. Jo vetëm unë, por shumë gazetarë në Kosovë nuk i kanë të zbardhur raste, dihen sulmues, dihen kërcënues publik ndaj gazetarëve. Dhe nuk e bëjnë publike. Po tham, edhe në rastet kur kërcënuesi publikisht kërcënon nëpërmjet rrjeteve sociale, atëherë ai nuk dënohet. Dënimi më i madh për to. Pra nuk hetohet ky rast. Mund të jetë dënimi me kusht. Ose në rastin tim, kur unë jam sulmuar para disa viteve, fizikisht nuk është hetu prej policisë së Kosovës, unë kam diskutuar dhe kam dërguar shkresa zyrtare drejtorëve të policisë të Kosovës. Më fal, që të na tregosh shumë shkurt, je sulmuar fizikisht, je dhunuar fizikisht, pra të kanë goditur. Po. E kuptoj. Edhe drejtoria e policisë të Kosovës asnjëherë nuk është marrë me hetimin konkret
të rastin fjalë. Në Kosovë është e njohur krijimi i task force-ave ndryshme, kemi një task force për hetimin e rasteve të gazetarëve, e cila realisht nuk është marrë me hetim konkret të asnjë rasti të sulmit, rrahjev apo fyrjev që bëhen gazetarëve në Kosovë, por zyrtarisht është krijuar sa për t'ju thënë bashkisë ndërkombëtare që kemi një mekanizëm të krijuar sa për sy përfaqe ose për propagandë. Kjo sa për t'ju thënë ndërkombëtarëve që ligjërisht jemi në rregull sepse kemi krijuar task force. Nuk i jeton rastet që kur gazetarët sulmohen apo kërcënohen. Nuk kanë ndërmarrë asnjë veprim. Asnjë lloj veprimi. Okej, natyrisht kemi Fatos Mahmudaj në lidhje të drejtë për drejtë dhe ne po shohim Fatos në fakt sapo doli emri jot në një listë në ekran lidhur me gazetarët që janë larguar jashtë vendit dhe kanë përfituar azil politik. Historia jote në një farë mënyrë di se kemi folur edhe këtu në Shqipëria live dhe bashkë në transmetime të tjera. Je mik i le të themi pa fund emisionit për historinë tënde. Ti u largove pas ngjarjeve të 21 janarit të 2011. Jam kurioze, po të mos kishte ndodhur, ti u ndjeve i kërcënuar, mos gabohem, por gjithsesi na e konfirmo vetë. U ndjeve i kërcënuar nga, le të themi, nga pushteti i asaj kohe. Çështja ime nuk ishte një problem, thjesht një kërcënim nga ato kërcënimet e përditshme që marrin gazetarët. Patjetër, ti ishe dhe i plagosur gjatë protestës. Patjetër. Po, përveç plagosjes, edhe desha vetëm thjesht, nuk dua që të bëj polemik me askën nga të ftuarit aty, po në qoftë se zoti Rama, le të themi kryeministri aktual, mund të bëjë ndonjë kërcënim, okay, siç bëjnë gjithë politikanët, në kohën e Berishës, nuk mund të flitej për kërcënime, po atëherë të hiqnin qafe, të pushkatonin në mes sheshit, ashtu siç kanë bërë. Tani, jo, thjesht, nuk dua që ta zgjas me këtë dhe nuk e kisha për polemik, po thjesht nga që më kujtua kjo. Atëherë, në kohën e Berishës, paktën njerëzit sa herë ka qenë në pushtet, ka pushkatuar njerëz në mes sheshit, ka vrarë njerëz, dhe kjo ishte skandaloze. Dhe nuk dua që ti rikthemi më asaj historie, pra ishte kërcënim apo s'ishte kërcënim. Rasti im dihet, rasti im ishte një rast le ta quaj një rast patkeq nga momenti i plumbit e deri tek ato historira që erdhën më mbrapa. Pra ti kishe frikë për jetën, prandaj vendose të largohesh, të kërkosh azil. Ti kishe frikë për jetën tënde. E thënë thjesht. Po, sigurisht, dhe i kam paraqitur provat, fakte të gjitha i kam paraqitur aty ku do t'i paraqesja, pra në këto instancat e azilit këtu në Belgjik. Okej, nuk dua që të personalizoj rastin tim, por desha të thoja që nëse do t'i rikthesh më asaj pyetjes që ju i drejtuat zotit Çipa, pra miku dhe kolegu tim zotit Çipa. Do thoja që momentalisht unë e shoh gazetarin, e shoh shumë sasi dhe pak cilësi. Shoh që pushteti i tanishëm, nëse ai më përparshmi kishte mënyra presioni të hapura, të dhunshme, pra mënyra që ishin shumë të thjeshta për t'u lexuar të presionit, tani presioni është i tjetërlojshëm, pra është i kamufluar. Tani nuk vret më njëri gazetar, nuk rref më njëri gazetar. Çfarë do thotë i kamufluar? Çfarë do thotë i kamufluar? Ja këtë po përpiqem të shpjegoj. Pra nuk qellon më njëri gazetar, nuk del më njëri të qelloj me armë apo të ashtu, por thjesht i kanë bler një pjesë mediash dhe nëse do dikush është, le të themi, fjala e vërtetë të zëri i lirë, e mbyt kakofonia e atyre zërave të bler. Pra politika ja ka gjetur, i ka bler një pjesë të mediave. Me gazetarin apo me prorin e tij? Po çfarë rëndësi ka si gazetari, si e prori, gazetari çfarë do bëj, ku do ta nxjerr produktin e vet? Tani dikur në kohët e mëparshme unë mbaj mend që na hiqeshin lajme me porosi të shefave, me porosi të pronarëve, me porosi të botuesve, të pronarëve të mediave, hiqej lajmi. Fatos, dakor, Fatos, diçka të lutem. Se dua të pyes dhe pak zotin Marku, lidhur me gjithmonë me largimin e gazetarëve. Ti do kishe ikur nëse nuk do ishte ajo situatë? Do ishe larguar? Jo. Patjetër që s'do ikja. Nuk do ikja. Okej, di pse të pyeta për këtë, se dua të pyes dhe zotin Marku dhe profesorin, po dhe zotin Çipa këtu. Gazetarët që kërkojnë azil dhe largohen aktualisht, sidomos këto 2 vitet e fundit. Shkojnë më shumë sepse ndihen të friksuar dhe të kërcënuar, apo për shkak të kushteve ndonjëherë edhe mizerabël, duhet ta themi, ku punojnë disa gazetarë. Dhe fakti që janë të pambrojtur, fakti që s'kanë në sindikata. Po profesor, vetëm një sekond. Ta dëgjojmë profesor Markun. Po profesor. Unë mendoj që nga pikpamja e kërcënimeve fizike, unë mendoj që gazetarëve kërcënimi më i madh vjen nga grupet kriminale, në kuptimin që nga që janë shumë aktive, janë shumë pranishme, janë shumë të fuqishme dhe në rastin që gazetarët raportojnë për aktivitetin e tyre, atëherë ndjen drejt për drejt kërcënuar edhe fizikisht.
Ndërkohë që kërcënimi tjetër, që është kërcënimi i butë, që përmendi dhe zoti Qipa, është kërcënim në kuptimin që një gazetar praktikisht, dhe unë mendoj që gazetarët nuk janë të blerë në Shqipëri, por pushteti përmes lidhjeve që ka me agjensitë mediatike, pra me mediat, me pronarët e tyre, arrin që praktikisht informacionet që mund të sillin gazetarët të mos të filtrohen ose të pengohen që të dalin dhe pra ka dy lloj, mendoj, ka dy lloj presionësh. Presioni i butë i qeverisë përmes lidhjeve që ka me pronar, dhe ne dim për shumë raste lidhjesh të drejtë për drejta ku edhe gazetarë për shumë janë kërcënuar përmes pronarëve, ose u është mbyllur porta, u është thënë që nuk do hynin më në përmes presioneve që janë bërë nga qeveria. Dim që ka edhe një zyrë e cila shërben pikërisht për të koordinuar dhe për të kontrolluar mediat. Kështu që janë dy lloj presionesh. Unë mendoj që presioni më i madh nga pikpamja e sigurisë së jetës, pra sigurisë fizike të vjen nga grupet kriminale. Për shembull, mu më ndodh shpesh duke ecë në kam nëpër Tiranë, për shembull, mbasi kam dalë në një emision, unë nuk jam gazetar aktiv, por marr pjesë në emisione televizive. Patjetër, si opinionist, jap mendimet e mia. Po ka njerëz të cilët agresojnë, jo fizikisht, po të sulmojnë, të shajnë. Edhe kjo është pra ju ka ndodhur personalisht, po thoni, profesor, ju ka ndodhur personalisht, që ju kanë sulmuar verbalisht. Disa herë, mund të them me qindra herë, nuk i kam kushtuar rëndësi se i menaxhoj vetë marrëdhëniet me tjerë, nuk kam por në thelb na ndodh shpesh dhe mendoj që kjo u ndodh edhe të tjerëve, pra edhe agresioni verbal, agresioni në rrugë, agresioni të gjitha bëjmë pjesë tek presioni që ushtrohet në profesionin e gazetarit. Ndaj profesionit gazetarit. Po dakord, po deri në çfarë pikë kanë qenë këto, le të themi këto sulme verbale, pra me fjalë, jeni ndier në një moment i friksuar për të shkuar edhe për të kërkuar ndihmën e policisë apo për të raportuar ndonjë rast, apo kanë qenë gjëra? Jo, asnjëherë s'jam ndier i friksuar, dhe kjo është, ndoshta ky është edhe problemi im, po edhe nuk u kushtoj shumë vëmendje nga herë edhe qesh edhe por shikoj që, po themi, kushdo praktikisht jeton në një ambient ku kushdo mund të agresoj. Kuptoj. Në një ambient të tillë, gazetarët nuk ndjehen mirë, pra nuk është problemi, edhe mund t'i përdori çdo gjëra që më varet se si, sepse edhe karakteret njerëzore janë të ndryshme brenda një profesioni. Dikush e përballon me shumë presione, dikush është më i dobët, dikush ka frikë për jetën e fëmijëve, dikush etj, por në thelb atmosfera nuk është e mirë për gazetarët, dhe gjithë kjo atmosfera pastaj varet forma nga vjen presioni dhe mënyra si bëhet presioni janë të ndryshme. Por duhen llogaritur të gjitha në kompleks. E kuptoj, Qipa, për t'ju përgjigjur kësaj, domethënë, largohen sepse janë të friksuar, të kërcënuar, më shumë apo sepse ndihen të pambrojtur dhe bën në kushte të vështira. Se do kemi edhe një rrëfim nga një gazetar që është larguar, pra. Unë mendoj që e para është kjo e dyta, që nuk ka shumë perspektivë. Kushtet e vështira ku punojnë, fakti që janë të pambrojtur. Ka dy kategori në skenën mediatike të vendit. Një kategori e një pjesë të komunitetit tonë që kuptohet për arsye të investimit të gjatë kohor në media, kanë zënë një vend, mirë paguhen dhe natyrisht përfitojnë dhe benefice të tjera, ndërkohë që është dhe kategoria tjetër dhe kryesisht e nivelit të reporterit, që ajo është dhe sidomos reporterët në nivelet lokale të medias, lokale janë në gjendje paguhen pak dhe kanë rrezik. Shumë pak. Dhe kuptohet që janë dhe më të pambrojtur nga grupet e agresive të krimit lokal, të strukturave kriminale dhe të personave që operojnë me grupet e interesit. Dhe kur them me grupet e interesit, në nënkuptoj fushën e biznesit me gjithë gamën e tyre, ndërtim e tjere, ku aty ku gëllojnë financat publike dhe krijohet lidhja midis financave publike me privatin. Me që jemi këtu në fakt, ne kemi një intervistë në Shqipëri live, një intervistë të gazetarit Elnis Kuqi, i cili ka marrë në fakt azil, ka kërkuar një azil politike, kemi një rrëfim në Skype. E ndikim dhe rikthehemi për ta komentuar. Pas publikimit të investigimit në gazetën Lidhje demokratike, 9 prill 2014, rreth orës 9 të mëngjesit, më mbrin në telefonin tim një mesazh kërcënues,
e pa identifikuar. Më këshillon të që ta hulja pak ritmin e punësime. Unë e mëra pak me sportivitet. Në atë moment isha duke pi një kafe me një mikon ti. Të dy kemi qeshur. Por që kam nisur një informacion në drejtorit të gazetës për këtë kërcënim. Dhe ai nuk e mori me sportivitet, e mori me shumë seriozitet, ndryshe nga unë. Ai vuri në lëvizje strukturat e tij. Rreth orës 12 bëj një konferencë shtypi po të mbrojtur mua e po të denoncua kërcënimi që është bërë në adresën time. Tesa po shkoja në apartament, i me bi shikoni pako me nisi as të madhe as të vogël, si fëmijë që është e hapi e para, e madhja, vajzë e madhe, dhe ku pash që diçka nuk ishte në Terezi, fjallë, ishte një kokëdhije për ne. Ishte për mua, fakt ishte një mesazh shumë i qartë, mesazh i koduar. Tenisi fakt është mesazhet koduara. Është nga ata që kanë ikur ndër të parët, mos gabojmë ka disa vjet që është larguar dhe ndodhet aktualisht në Norvegji. Po, Norvegji, ka marrë statusin e azilantit politik. E mbani mend momentin, ai e përmendi pak e ceku pak kur ndodhi le të themi kërcënimi ndaj tij. Ka ndodhur në Gjirokaz, unë mbaj se kam dhe nga qyteti ku jam rritur vetë. Qyteti juaj, natyrisht, po. Tenisin ka punuar, ka pas përvoja për ATSH-n, Agjencinë Telegrafike, dhe për disa pjesë media të tjera private, por kryesisht ka punuar edhe me projekte të ndryshme investigative. Dhe ka pasur dhe çmime investigative për fushën e trafikimit në periudhën ku ai ka pasur kërcënime, raportonte kryesisht për fushatën e kanabisit dhe pati një rast tillë ku në oborin e pallatit i odhën një kokëdhije të prerë që ishte një kërcënim, mesazh i koduar mafios. Gati pra stil mafios, këtë do thoja. Dhe kjo bë çështje shumë në mediumet tona, atëherë ai reagoi, disa nga organizatat ndërkombëtare reaguan për këtë rast, përfshi dhe Unionin e Gazetarëve që natyrisht para organizatave ka reaguar dhe bë një problem shumë imprekt sepse mori dimensionet e një shqetësimi publik rasti i tenisit. Po besoj si rasti i tenisit nuk ka të tillë, pra me një mesazh të tillë të dërguar ndaj një gazetari. Unë deri tani s'kam dëgjuar. Shpesh dhe nuk reagojnë. Raste kërcënimesh verbale dhe të duara kemi. Raste kërcënimesh të ripërsëritura ka Artan Hoxha si gazetari investigativ. Janë 3-4 raste të tilla që kemi ne në media, të paktën edhe që kemi pas dhe reagime për këtë. Kryesisht ata që janë marrë me gazetari investigative për rastet e mënyrës se si shpenzohen financat publike, kryesisht për koncesionet kemi pasur kërcënime dhe rastet e trafikut të narkotikës. Madje edhe për raportimin për fushatën e kanabisit që ka pasur në shumë se 6 raste të raportuara. Me që jemi me parimin edhe në fakt e ceku këtë pjesën që është kërcënuar, ti vetë ke dyshimet e tua? Parim? Dyshimet lidhur me? Në lidhje me sulmin fizik që ke Po, pasur. ato e kemi raportuar në polici, janë edhe personat e të gjithë. Njerëz të mundshëm që kanë qenë pjesë e raportimeve të insajderit në atë kohë, por nuk është që policia ka marrë mosat e duhura, është një problem që jo vetëm në rastin tim, por në rastet të gjithë gazetarëve është prafërsisht e njëjta. Ne nuk kemi shumë raste ku gazetarët kërkojnë azil jashtë vendet, ose s'paku nuk e kanë bërë publike ata që janë largu dhe mbajnë fshehur, po është një lloj lufte mes mediave dhe pushtetit në Kosovë. Mendon ka më shumë prapavi kriminale apo politike? Këto sulmet ndaj gazetarëve? Politike dhe kriminale, dyja të bashkë. Një lloj lufte për çojnë kuptimin që në momentin kur e humbin betejën në pamundësi për mbyllur mediat, për shkak që mundet që politikat përdor krimin, do të thosh? Përdor krimin dhe normalisht që
organizon grupe të caktuara në rrjetet sociale dhe jashtë rrjeteve sociale që i linçojnë gazetarët çdo ditë pas çdo raportimi. Më kujtohet në Jo, më fal, ta pyes pak edhe profesor Marku për këtë, se më pëlqeu shumë kjo ndërhyrje e Florit për sa i përket. Profesor, janë gazetarët më shumë të sulmuar dhe të kërcënuar nga politika apo nga krimi? Nëse mund të bëjmë, apo janë të dyja bashkë? Shiko, mendoj që gazetarët që raportojnë, se mos gazetarët e kronikës janë më shumë të kërcënuar nga krimi. Krimi organizuar apo segmentet caktuara të krimit. Kurse gazetarët në përgjithësi u mendoj janë kërcënuar nga politika. Pse? Unë e thash dhe një herë dhe nuk du të ashu, po mendoj që është rëndësishme. Ka një diskurs agresiv ndaj gazetarëve nga ana e qeverisë, nga ana e kryeministit Rama. Ka 4-5 vjet që ai vetëm përmes daleve të tij publike vetëm sulmon gazetarët. Dhe nga ana tjetër ka një agresivitet ndaj mënyrës si ata ushtrojnë profesionin. Domethënë, në momentin që ta them që më the pak para a ke adresu kërcënimet e tjerë. Si mund t'i adresoj, një gazetar, si mund t'i adresoj kërcënimet në qeveri, kur vetë kryeministri ndërton një diskurs urrëtie ndaj gazetarëve. Për këtë arsye unë them që duhet parë situata gazetarëve në kompleksitetin e vetë. Profesor Marku, a reagojnë gazetarët ndaj kësaj situate, se ju e ngrini si shqetësim, po? Shiko, duhet kuptojmë një gjë që edhe ne kemi problemin tonë. Profesor Erik Sherer bën atë pyetjen dhe ka një libër, thotë, ana duhen më gazetarët. Në Shqipëri, sot kush është gazetari? Se ky është një problem shumë serios tek ne. Nuk e din që... Po, profesor. Po, profesor, po, dëgjoni. Atere, po, Erik Sherer ka vetëm titullin në kuptimin që vend diskutim faktin që a duan apo nuk duan më gazetarë. Por po të lexohet libri në po themi, ashtu si që është libri, me gjithë përmbajtjen e vetë, ai thotë, a na duan më gazetarët ashtu si që kanë qenë, pra ideja duhet transformohet profesioni i gazetarit në kushtet e teknologjive të reja të komunikimit, kur se cili ka mundësin përmes teknologjive fundore të shpërndaj një informacion caktuar. Por gazetarët pa tjetër duan, sepse parësisht fakti që gjithë mund prodhojnë informacion, po themi potencialisht përmes teknologjive, në thelb informacion i verifikuar vjen vetëm nga puna gazetare, sepse gazetari ja nënshtron marrjen e informacionit disa procedurave që na bën informacionin besueshëm. Ndërkohë që kushdo që prodhon informacion që nuk është gazetar, pra Profesor Marku, nuk delegitimohet puna gazetare. Por ne konstatojmë që fatkeqësisht në komunitetin tonë një pjesë shumë e konsiderueshme dhe kryesisht një pjesë atyre që shpesh edhe u lërasin në mediumet online nuk janë të tillë, sepse nuk kryen atë funksion. Nuk kryen funksionin e reporterit që verifikon dhe kërkon burim. Ky është problem shumë serios. Pra, e marrin ashtu shambon ne shkojmë deri tek absurdi që e përdorin në rastin konkret këtë status negativisht dhe në raport me njëri tjetrin. Pa pyetur kolegun si mund të shkruaj për kolegun. Ja, zoti Marku këtu e kemi lidhje, po. Sepse nuk... Jo se duke sigur bëri një qasje gati kritike, unë e përdora titullin e Shererit jo për të justifikuar dilemës, ai nuk është dilemë, por është një thelb që thotë, po, na duhen ata gazetar që ushtrojnë të gjitha atributet profesionale të gazetarit. Po, profesor. Pa tjetër. Për ta mbyllur, profesor Marku, se jemi në minutin e fundit, po. Okej, për ta mbyllur, e para nuk duhet ngatëruar çdo qytetar marrës se për shkak të teknologjive mund të hedhë një informacion caktuar në rrjetet sociale me gazetarët dhe me media si institucione. Është e vërtet që kjo krijon një problem, krijon një lloj kakofonie të informacionet e tjerë. Por pikërisht për shkak se ekzistojnë prodhues të tillë të pacertifikuar, ku potencialisht secili mund të prodhojë një informacion, për këtë arsye duhet gjithnjë më shumë duan gazetarët, gjithnjë më shumë duan mediat, por ama do duhet që edhe mediat dhe gazetarët të rrisin cilësinë e informacionit në mënyrë që të bëhen më dobishëm për qytetarët.
Kështu që nëse një gazetar e prodhon i papërgjeshëm, e prodhon informacione me të njëjtën cilësi që e prodhon një qytetar dhe e hedh në rrjetet sociale, normalisht këtu konfundohet profesioni. Por në thelb profesioni i gazetarit nuk as mediat, as një media nuk është kërcënuar për shkak të teknologjive, përkundërzi. Teknologjitë kanë shërbyer për të përmirësuar cilësinë e informimit publikut. Jemi në një fazë ku të kërkoj ndjesë, po s'kemi shumë kohë. Duhet ta mbyllim bisedën. Jo, do t'i rikthehemi dhe nëse keni mundësi, natyrisht do të kemi mundësi se ka një tjetër, nuk po e quaj kërcënim, po le të themi gazetarët së fundmi, gazetarët në Shqipëri janë vënë përballë të ashtu quajturës pakete anti-shpifje, për cilët ka patur edhe protesta, edhe reagime masive, është miratuar në dhjetor të vitit kaluar, është dërguar te presidenti, është kthyer mbrapsht, pritet të rishikohet. Sa e preket dhe cënon vërtet lirinë e gazetarit, do t'i rikthehemi këtij diskutimi dhe kësaj bisede, duke pas parasysh që koronavirus tashmë mbizotron informacionet, ju kërkoj shumë ndjes. Do kemi mundësinë ta rikthejmë një gjë shumë shkurt. Raportohen të gjitha kërcënimet që përballen gazetarët? Po, raportohen. Okej, kjo është element shumë i mirë. Parim të kërkoj ndjes, më thon nga regjia që duhet ta mbyllim bisedën se kemi tejkaluar limitet. Të faleminderit shumë për që ishe këtu në Shqipëria Live, edhe Çipën, edhe profesor Markun. Fatos Mahmutaj, faleminderit shumë edhe për ndërhyrjet e tua. Faleminderit e juve. Okej, ne shkputemi për publicitet. Do rikthehemi, po ndoshta me ato historitë njerëzore që ju i keni qef në Shqipëria Live, ta ndryshojmë dhe pak atmosferën.